3 të katërtat e 25 milion dozave të para të vaksinave që Shtetet e Bashkuara po dhurojnë do të kalojnë përmes programit të OKB-s COVAX. This will maximize the number of vaccines. Synimi është të shtohet numri vaksinave të disponueshme në mënyrë të barabartë për të gjitha vendet dhe të lehtësohet ndarja e tyre me ata që janë më në rrezik, tha këshilltari i sigurisë kombëtare Jake Sullivan. 6 milion doza të tjera do t'u jepen vendeve individuale duke përfshirë fqinjet, aleatët dhe vendet me nivel të lartë infeksionesh ose krizat e tjera. Shtetet e Bashkuara janë zotuar se do të dhurojnë 80 milion doza vaksinash deri në fund të qershorit. This is 5 times the number of doses. Ky është 5 fishi i numrit të dozave që ndonjë vend tjetër është angazhuar të ndajë dhe këto 80 milion doza përfaqësojnë 13% të totalit të vaksinave të prodhuara nga Shtetet e Bashkuara deri në fund të këtij muaji, tha koordinatori i Shtëpisë së Bardhë për Koronavirusin, Jeff Zients. Por ndërsa 80 milion doza do të ndihmojnë, ekspertët thonë se bota ka nevojë për miliarda doza për të vendosur nën kontroll pandeminë. Yes, a step in the right direction. Ky është një hap në drejtimin e duhur, por kjo është një sasi tepër e vogël krahasuar me nevojat globale, thot William Moss nga Universiteti Johns Hopkins. Yes. Ndërsa më shumë se gjysma e popullsisë amerikane është vaksinuar, qasja ndaj vaksinave kundër COVID-19 ka qenë jashtëzakonisht e pabarabartë në të gjithë botën. Of the 1.8 billion vaccines, nga 1.8 miliard vaksinime të kryera në nivel global, vetëm 0.4% e tyre janë bërë në vendet me të ardhurat të ulëta. Kjo është e papranueshme nga pikpamja etike, epidemiologjike dhe ekonomike, tha drejtori i OBSH-s. Ekspertët thonë se vendet më të pasura duhet të shtojnë donacionet e tyre dhe duhet të ndihmojnë në ndërtimin e kapaciteteve prodhuese në të gjithë botën. Kjo do të marrë kohë. Një aspekt pozitiv është se ka ende vaksina të reja në zhvillim që mund të ndihmojnë në përmbushjen e nevojave të botës, thot zoti Moss. We won't just be working with the current. Ne nuk do të punojmë vetëm me portofolin aktual të vaksinave, ne do të kemi vaksina të reja dhe shpresojmë se ato do të jenë po aq të sigurta dhe efektive sa vaksinat aktuale, thot ai. OBSH-ja këtë javë autorizoi përdorimin emergjent të vaksinës së prodhuar nga firma kineze Sinovac, e cila tashmë është në përdorim në Brazil, Indonezi dhe Gjetk. Kjo i hap rrugën shpërndarjes së saj në më shumë vende.